Një, dy. Musafir të dashur, mirë mrama. Dhe mirë se keni ardhë në banketin tonë Turkies. Ku arritë djalit tek zonit. E vazhdojmë vrasin numër një. Ky që kem adetin si domaqin dashmës. E kem Avedin Hyseni. Si speaker numër 2, Jamun Suad Hyseni. Si të bakshyshet, të lullet vraj kena Alien. Ashtu të dhe Shëfkien. I kemë edhe dy vajza të bukra Bina. Bina ashtu të dhe Valdet Kasrati. Si shef të kënovarve është Basria. Si kënovare kena numër një Edi. Numër 2 kem Rahimin. Numër 3 Mirsadin. Ashtu të pra edhe Kenan Hysenin. Si ingjizim e kamere kena Studio Gjogani. Edhe me muzikë kena Errol Band muzika grupi pra. E kena rrudhe një kënovar Mirsadin. Ashtu të lasonin e kena rru pra. Kënë bartë munën me hinë shatar, mindreq astalat dhe të gjithë mustafirt që jënë thirëm, munë minëzëm venat të vetë, si spari një valë për kënë bartë. Thank you.